sot për nxënësen e klasës së dytë, Bora Gashi është një ditë e veçantë. Ajo së bashku me prindërit e saj ka përgatitur lloje të ndryshme të ushqimeve, të cilat i kanë vendosur në tavolinat e shkollës. Ajo ka thënë se është e lumtur që kanë organizuar një aktivitet të tillë, i cili ka mbledhur të gjithë së bashku. Makinca i këmë shë, gjithashtu i këmë shqit këtë makinca. Jam shumë e lumtur që i këna shqit të gjitha më shuqën teme dhe përba mirë. Ndërsa mësuesja e kësaj gjenerate, Arlinda Visoka, ka thënë se të gjitha aparat që fitohen nga shitja e ushqimeve do të shkojnë në shtëpinë e pleqshve në Fushë Kosovë. Ky aksion ka qenë pjesë e plan programit javor. Kemi bërë korelacion me dy lëndë mësimore. Edhe ka qenë iniciativë e komplet aktive të klasëve të dyta të shkollës Mjal Gramena, që zhvillohet një aktivitet i këtil, njërë që të nëzisim edhe atë ndjenën e humanizmit edhe tek nëzënësit, edhe tek prindrit. Kemi që është sot është dita e dytë që zhvillohet kjo aktivitet. Dje ditën e parë në ndrimin e parë dhe ndrimin e dytë është zhvilluar në shkollën e re, e cila është pjesë e shkollës Mjal Gramena. Dhe sot në ditën e dytë po zhvillohet edhe këto ndrimin e parë dhe do të vazhdojmë edhe me ndrimin e dytë. Ajo gjithashtu ka thënë se kanë pasur përkrahjen maksimale të prindërve. Kemi kontribu edhe ne si mësuese, jemi solidarizu me nonat, kemi përgatit ushqime, edhe nxënësit janë duke i shitur vetë ushqimet, nxënësit tjerë janë duke i bler ato, gjitha këto do më thonë janë në formë bashkëpunuese, në frymë bashkëpunuese. Këto para që do të grumbullohen, do t'i dedikohen shtëpisë të moshuarve, këtu në Fushë Kosovë. Nazmi Gashi është njëri prej shumë prindërve të cilët e kanë kaluar ditën në këtë aktivitet. Ai ka thënë se është gjë e bukur kur i shoh fëmijët duke ndihmuar në një iniciativë humanitare. Po ne besoj se ky sen është shumë më i mirë, sepse fëmijët kanë marrë një kulturë punës, shitjes, krejt, ushqimit, por normalisht kështë me qenë ma mirë shkollë mi pregati këto sene, po ata është Kosovë dhjetë që janë kushtet, të që edhe këtë shpia mirë është. Po më pëlqenë se edhe fëmija janë shumë të gëzushëm, edhe këtë janë që këshu e ftyrat janë këtë busqeshën që ju pëlqenë senet që i kanë bo një aktivitet shumë i mirë. Përveç Bora Gashi, të lumtur ishin edhe fëmijët e tjerë, të cilët i kanë shitur pothuajse të gjitha ushqimet e përgatitura.